është prej urkëqarit ti me të thellë për qëndrimin e kryetarit Parti Socialiste Zoti Rama, i cili me një qëllim jashtëzakonisht do të thosha absurd, jo të përgjeshëm, blokoj votim në tre ligjeve që ishin kërkuar nga Komisioni Europian që të votosh gjerë me datë 20 nëntorë në mënyrë që Komisioni të bënd të shtojnë raportit në rekomandimin përfundimtar pozitiv për statusin e Shqipërisë. Zoti Rama, në një kalkulim do thosha unë politik fatal, duke besuar se kjo do t'i e kredencialit të mëdha qeverisë, e blokoj duke përdos një pretekst, një qështje lokale pa asë një lidhje me procesin e intervimit. Por sot, unë duhet informoj qytetarë shqiptarë se pikërisht sot, një ditë pas 20 nëntorit, datë jo e fiksuar në raport e Komisionit Europian, si një datë para të cilës duhet votoshin të ligje në mënyrë që Komisionit të bënd të raportin për këshillin, sot, në një intrig, në një lojë të turshme, në një lojë të pa imaginueshme në kurriz të çdo shqiptar, Zoti Edi Rama urdhëroi Vangjel Ndrekun të tërhiqet nga padia gjyqësore. Misioni u krye. S'na duhet më gjykim. Pra, ky është qëndrimi i kryetarit të PS-s ndaj ligjit, ndaj pushtetit gjyqësor, ndaj procesit integrim të vendit. Në këtë 100 vjetor, po ta shohim historinë, deri në 100 herë e vërtet, ajo që ka thënë Faj Konica, Zoti e ruaj Shqipërinë nga shqiptarët.